E shtrohet pyetja, kryeministri shumë mirë është ka shtrën çështjen, shumë mirë pe shtrën pyetjen. Na pe shpjegojna situatën krejt, edhe unë janë dhash argumentet. Po ku është sikleti? Pse ka shpejt? Pse ky ka më bo emocioni maj turp shumë në historinë parlamentare të Kosovës? Ani Beka kur fol kundër diktaturës. Shuj Bek rreshtja vllai, po mos na lë. Do me thonë, unë vetëm